Unë nuk jam naftetar, por këtë naftetar që punojnë dhe luftojnë, që i shikojnë për ditë e për natë në atë zonë nafte, unë e di qa hekin. Por, unë jam me i pikë sunim tjetër. Kam bërë një marrëveshje me tokat, me i qira marrja dhenje tokës. Dhe nga jo marrje qiras dhenje tokës, po be 10 vjetë bankërsi, më ka blokuar qiran e tokës. Sikur një shembull të bie unë me imagjinatën time, si pa shkollë, me ato të mijat, sikur unë ti kisha dhenë, ose të kishte marrë qiran e tokës, si do vepronja unë me një drejtues tjetër. Më ka marrë një dy lyme gjysmë tokë, dhe në një krah më marrin, në krahun tjetër më marrin, unë në mes nuk marrë një dy lyme 600 metra tokë për bej 10 vjetë. Dhe jam vend ndaj këtyre të gjithve që vuajnë dhe luftojnë në atë zonë nafte, që unë e di, që unë e kam hequr qeskën në mërqi nga helmet, nga fenolet, nga karboni në gjak. Unë e kam hequr në mërqi qeskën. Unë e di dhe unë jam bërë kerëm me ambientin, me të tëra atje se jam banus, jo më shumë se 20 metro larkë banimit ku banojnë. Dhe unë jam në mbështetje të tërë dhe këtyre këtu. Dhe do t'i mbështes.